Për Përshëndetje shëndetje gjithëve, gjithëve, si që po të dhe grupin tonë, një grup i vështirë me Spanjën, Kroacinë dhe Italinë, por ne do të shkojmë në Gjermani, do të tentojmë që të bëjmë befasi, bravo, ne shkojmë atje që ta treguim nivelin e skuadrës tonë, sepse bravo, ne kemi pasur ekipet vështira Çekia, Polonia. në grupin tonë, si Çekina dhe Polonin. Ne të shkojmë atje, të luajmë, bëjmë maksimumin edhe të marrim rezultate pozitive, kështu që nuk do të dorëzohemi lehtë. Një grup i vështirë, por ne mund të bëjmë mrekullira në Gjermani. Andaj Bravo. ju përshëndes gjithëve e forca Shqipëria. Bravo.